everybody, welcome to our 2-minute good news post. Përshëndetje të gjithëve, mirëserveni në postimin ton 2 minuta të lajmit të mirë. So Claudia, what would be your world famous greatest band you would like to go and see ever? Cila do ishte banda jote e preferuar që të shkoje dhe të shifje? Mendoj që Guns N' Roses. Okay, so what would you do if I told you I got you all inclusive tickets? Pra çfarë do të bëje nëse të thoja që të kam marrë një biletë që i përfshin gjitha? Do e merrja direkt. Exactly. Eksaktisht. What would it make you feel like if I told you I got them for you because I love you? Si do ndjehesha po të thoja që kam marrë këto për ty sepse të dua ty? E veçantë. Exactly. Eksaktisht. Do you know, in that same way, në të njëjtën mënyrë, God in his great love for us, Zoti në dashurinë e tij të madhe për ne, gave us Jesus. Na dha ne Jezusin. And when Jesus came, dhe kur Jezusi erdhi, he purchased our total forgiveness. Ai bleu faljen tonë të plot. It's like he purchased our forgiveness from sin. Është sikur ai bleu faljen për mëkatet. Our forgiveness from mistakes. Falja nga gabimet. Our forgiveness from all our guilt. Falja nga gjithë ndjenja fajt. And so much more. Dhe shumë më shumë. You know, and he purchased that with his blood. Dhe i e bleu këtë me gjakun e tij. Because he loves us. Sepse i na don ne. That's awesome. Është shumë mrekullueshme. All we have to do. Edhe me gjë që ne do ta bëjmë. Is take it. Ta marrim. And how do you do that? Dhe si e bën këtë gjë? Very easy. Shumë e thjeshtë. By believing it in your heart, duke besuar me zemrën tënde, and saying it with your mouth, e duke thënë me gojën tënde, that Jesus is my Savior, që Jezusi është shpëtimtari im, and my Lord, dhe Zoti im. Now, if that's not good news, I don't know what it is. Nëse kjo nuk është lajmi mirë, nuk e di se çfarë është atëherë. Have a great weekend. Të keni një fundjavë të mrekullueshme. Be blessed. Të jeni të bekuar. Bye. Mirupafshim.